Prishja automjetit, tërheqja automjetit, pozicionimi i patrollës dhe kjo ka ndodhë ku ata prej frikës kanë internu. Ajo është gabimi i tyre, pa mos koordinimi i tyre, sepse përndryshe, unë e di që ne kemi forca kogja shumë, besa besa kemi ministrin kogja gjatë që ma shumë ka flajt në Belvedere se se ka najt në zyret vetë, edhe për t'ja plëcu, zëti Sadikot, këtë pjesën, pëse nuk e ka pa drejtorin në paracitje publike, është përshkak se, si që ke mund të nevrejt, jo vetëm tani, por që nga konfiskimet e 10 kg marion, dikon në një qësha tjetë Veriut, ose në një vend tjetër, është ministreja që du të melëshu, me shkru status në Facebook, nuk u gjenë policia melëshu komunikat deri sa deri ministri me proklamu si sukses. Kjo është dukuri që është qënë ministrin. E cila s'ka ndodhë ma herët, që ajo po, që ta blumë në thonë? Po, e dyta... është marje kompetenca e dyta është e ke pas në kryeministri, e ke pas zëvend së drejtorin, për mu, që është për mua, është më profesionist dhe më i përgatitur se sa vetë drejtori, pra zëti Hoti, femi Hoti, edhe pse personalisht nuk kam pi kafe kështu në i herë, po e di që është njëri, pra dje afër kryeministit, ka qenë, vajtë që ka doa në konferencë për shtypë, ka qenë koka e ftoht, e menqër, e këthjellet, e organizime operacionale të policisë Kosovës. Drejtori me ministrin kanë qenë në këtë shtabin Belvedere, që shtabin kushtimi dhomen komanduse, por ta nënvizojmë edhe një fakt. Janë djetra e pësa qindra pjesëtar të njësive speciale, ndërhyrjeve të shpejta, operative e të tjera, dhe cilët me nuk kur ju thu si e kanë Amerikant gjamë, nuk vetin why, po how high. Dje, edhe për zdo dit, ata e kanë dëshmu që kur kërkohet me dalë zotë këti vani, nuk pysin pse, po deri ku edhe so. Që me qenë se jemi këtu, e besoja kemi bërës të gjithë, më starojmë që një hero që e për cjellën dje, nuk dihet se kush ka me mëndu, ne e sëra kanë mjaqit 200 euro, 300 euro për mi rritë fminë e ti. Ta përmendëm edhe faktin tjetër. Në kasë përfundon, paga ti. Po, ceremonia merë fond, lavdatat mbesin letër, fëmija duhet me gjithë vetën, si që përgjën familja në Verzumberit. Ta nënvizojmë edhe faktin tjetër, që njësit speciale tonat, që paguhen e ushqehen me kontributet tonat e se cilit qytetar, në shtabin e në kampin ku djerë menagjohej e koordinoheshin aksionet në mbrojtet shtetit e në poshtit terrorizmet, jetojnë me këtë sësa të burgosurit në burgjet e Kosovës, në qendrët e paraburgimit. Policët jetojnë... Policët tonë, ta nënvizojnë unë këtu dhe e thrasë këtë, që në ato vende, në ka dhe stacionën, në fakt që jenë më të në kushte, më të mjeru,